Oh, TikToku, përshëndetje. Përshëndetje TikToku, që TikToku, oh, po, na iku pini. Kandilja duket bindshëm që është lodh, ai shumë është lodh, sa që ka ik fare. Thirr kandilin, nuk jom aty thot. Kandilja, iku, maroj. Tjetër. E, mirë, e mirë. Me saldim tensionusit. Ka lezet. Kjo është mrekullia e radhës. Tjetër, ta shohim që nga mrena që po. Po që kjo me? Urna. Qa ka ndodhë këtu më vlla, që kjo më vlla? Kjo valvla pas ka bo llafe me këto tjerat, to e kanë shty këte, o bo këtu, batërdia, mashallah, mashallah, mashallah. Testata me pushime komplet. Pistoni si që shikoni, të që kush e ka fajin këtu? Më thoni mu kush e ka fajin? I zoti motorit që s'e ka kontrollu për vaj, apo mekaniku, se se kuptoj. I ka nesë më që.